الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. موي رمضانيت اش موي ادوريمeve të shumta ادوريمeve të mëdha. Dhe një nga këto ادوريمe është edhe duaja, lutja. Kryerja e sa më shumë dhe sa më shpesh lutjeve gjatë, sidomos gjatë kohës orëve që jenë agjërim. Po të vim re në surën Bekare, kur Allahu i lartësuar përmend njëri pas tjetrit ajetet e agjërimit. Fillon fillimisht duke thënë agjërimi është bërë detyrë për ju, siç ka qenë edhe para ta që ishin para jush deri në fund. Por ndërmjet këtyre ajeteve vendos një ajet apo përmendet një ajet i cili në pamjet parë duket sikur nuk ka lidhje me agjërimin, pra duket sikur ka një shkëputje të renditjeve të çështjes. Dhe shpirtërisht fjala e Allahut wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. E nëse robërit e mi të pyesin ty o i dërguar për mua, atëherë thuaj ju se unë jam afër, i përgjigjem lutjes së lutësit kur ai më lutet. Pra në këtë ajet Allahu i lartësuar flet për duan, për lutjen. Cila është lidhja e lutjes me ajetet e agjërimit? Lidhja është shumë e fortë. Është e fortë për faktin se Allahu i lartësuar me përmendje në këtë ajeti kuranor dhe vendosja e ndërmjet ajeteve të agjërimit na tregon neve për rëndësinë e duas gjatë Ramazanit. Dhe në një hadith profeti alayhi salatu selam përmend se nga duat të cilat nuk refuzohen, pra që pranohen tek Allahu, duaja e agjëruesit derisa të çeli iftar. Pra duaja, agjërusi në çdo moment gjatë orëve që është me agjërim, bën dua. E shpeshton dua në agjërim. Sepse, adhurimi që e përkryen, agjërimi, është nga ato adhurime që bëjnë dhe, që bëjnë dhe duan të pranohet të kallahu. Pse? Sepse ti po afrohesh të kallahu me anë të agjërimit. Dhe agjërimi është nga adhurimet më dashura të kallahu. Me barkun bashkë, me gojen e etur, me mendjen e lodhur, ti i drejtohesh Zotit tënd me lutje, i përgjërohesh atij. Dhe duhet dim se duaja gjatë në agjërim ose për agjëruesin nuk është e veçantë vetëm në minutat para iftarit. Normalisht ka një vlerë më të madhe në ato momente sepse je në fund të kryerjes së një adhurimi. Por është e pranuar në çdo moment për agjëruesin. Që në momentin minutën e parë e derisa ta çelësh iftarin, kjo hapësirë e tërë e madhe kohore janë orë të favorshme për të bërë dua. Dhe profeti alayhi salatu sallam e ka quajtur duan mukhul ibade, thelbin e adhurimit. Dhe Allahu i lartësuar e do duan. Allahu i lartësuar e do robin e tij kur i lutet atij. Ndryshe nga njerëzit, nëse një njeriu i kërkon diçka, ta dha herën e parë, i kërkon prap, ta dha edhe herën e dytë, i kërkon prap, ta dha edhe herën e tretë e një tashin numrin. Ky këtë punë ka thotë. Fillon të urrej, kur të shesh mangët, nuk të do më, ka bezdi kur i kërkon, ka bezdi kur edhe emrin tënd kur e dëgjon. Ky është robi, krijuesi, krijesa. Kurse Allahu i lartësuar krijuesi, sa më shumë ti kërkosh, aq më shumë të do. Le të jenë edhe çështje të rëndomta atë lënë, tin. Ke nevojë për diçka të rëndomt, pa rëndësishme. Lutë Allahun për të. Sepse mbi të gjitha, lutja është adhurim. Duaja është adhurim. Dhe ti e mëson, e edukon veten tënde
që për çdo gjë t'ja kërkosh vetëm Allahut. Wa idha sa'alaka ibadi, dhe kur të pyesin robërit e mi për ty o profet për mua, çfarë? Thuaj që unë jam afër. I përgjigjem lutjes së lutësit kur ai më lutet. Premtim nga Allahu, i përgjigjem thot Allahu. Dhe ai i cili e tha këtë gjë, Allahu i lartësuar, nuk gënjen kurrë. Sepse nuk ka nevojë për diçka që të gënjej. Dhe وقال ربكم ادعوني استجب لكم. Në një ajet tjetër kuranor Allahu i lartësuar thot, dhe Zoti juaj ka thënë, më lutni mua, unë do t'ju përgjigjem. Ky ajet është madhështor. Kush e thot këtë fjalë? Krijuesi i universit. Ai që ka në dorë gjithçka. Shëndetin ton, pasurinë ton, mirëqenien ton, suksesin ton, çdo çështje tonë në këtë botë, në botën tjetër, dhe të çdo krijesë tjetër. Pushtetit e cilit nuk paksohet kur. Sigur tërë njerëzit mblidhen, të mblidhen gjithë bashkë në një vend, dhe në të njëjtën kohë të drejtohen të gjithë me lutje Allahut, dhe se cilit kërkojnë nga gjërat më të mëdha dhe më të çuditshme, dhe Allahut i përgjigjet se cilit për atë që ai do. Kjo nuk do të paksonte pasurinë, sundimin, atë që sundon Allahu, asë gjypëra kur del nga deti. Pra një gjypëra e vogël, një mas të madhe deti. Sa ujë mund të nxjerrë ajo? Sa mund ta paksoj detin ajo? Asgjë, hiç. Kurse pushteti i Allahut as aq nuk paksohet. Fare. Më lutni mua, tha, unë do t'ju përgjigjem. Pra ftesë nga Allahu. Që të pëndronë në realizimi dëshirave? Duaja. Sepse Zoti tha më lutë. Dhe gjithashtu çfarë tha? Do të përgjigjem. Por mund të thotë muslimani, i jam lutë Allahut për te apo për atë çështje, por s'më është përgjigjur. Atëherë, shikoj një herë gjunafet. Sepse gjunafet janë shkak që ta pengojnë pranimin e duas. Pranimi i duave është mirësi nga Allahu, është dhuratë nga Allahu. Por kjo dhuratë ndonjëherë bëhet e ndaluar për ata që i bëjnë gjunafe Allahut. Ose Allahu i lartësuar, në vend të pranimit të duas për atë gjë që ti do, të largon një të keqe me të njëjtën për mas. Dhe kjo është më e mirë, sepse Allahu gjithmonë bën më të mirën për robin e tij. Ose ta ruan atë si shpërblim në botën tjetër. Pra, sa herë që ti lutesh Allahut, edhe nëse nuk të jepet ajo që do, dije se do ta marrësh diçka. Dhe kjo është nga bujaria e Allahut. Është nga bujaria e Zotit. Pra nuk e mor atë që dëshirove. Dhe Zotit i khajri, ndoshta mund t'ishte e keqe për të, mund bëhet haram për të, mund t'jetë dëmshme për të më vonë, ku e dim ne? Por Allah orë të duar që ngrite, nuk t'i këthem bosh. Thotë profeti a.s. Allahu ka turp që t'ja këthej duar të bosh robi ti kura i lutet. Ka shini sa bujar, sa mirë si të mdhaja ka Zotit yn. Pra ne në këtë muaj, në këtë ditë të këti muaj, të begat, t'i shtojmë lutjet. Dhe normalisht lutjet më të bukura janë lutjet që ka bërë profeti alayhi salatu wassalam. Sepse janë gjithëpërfshirëse, të shkurtra dhe mbi të gjitha janë duat më të bukura, sepse duat më të bukura kush mund t'i bëj? Padyshim i dërguari i Allahut, Muhamedi alayhi salatu wassalam. Dhe duaja e bukur është shkak që edhe të pranohet lutja. Allahu e pëlqen duan e bukur. Prandaj, në ndonjë libër apo kush di përmendesh, ti drejtohet sa më shpesh Allahut me këtë lutje. E lutim Allahun e lartësuar ti pranoj adhurimet tona, ti pranoj duat tona dhe duat të gjithë muslimanëve.
وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.